Shikues të televizionit Scan, përshëndetje. Unë jam Elisabeta Dosku dhe si çdo të premte, takohemi në Insider për të diskutuar mbi aktualitetin ekonomik të javës. Me mua në studio është kolegu Bardi Sejdara, si redaktor për ekonomin në Radio Televizionin Publik Shqiptar dhe të du të diskutojmë çdo detaj të rëndësishëm të zhvillimeve ekonomike që ka ndodhur këtë javë. Bardi, mirë se erdha. Faleminderit për ftesën. Do të ftojmë të ndjekim një insert, në fakt insertin e parë dhe më pas rikthehemi për ta diskutuar në studio. Rreth 29.000 subjekte të cilat bëjnë pjesë në kategorinë e profesioneve të lira do të duhet të parapaguajnë tatimin mbi fitimin gjatë këtij viti, ku tashmë janë njohur dhe me detyrimin që kanë. Por sa është ky tatim dhe si llogaritet ai? Administrata tatimore sqaron se për tatim paguesit me status ligjor person fizik, llogaritja e parapagimeve është kryer me normat progresive, 15% deri në masën e fitimit 14 milion lek dhe 23% për çdo vlerë të fitimit mbi 14 milion lek. Për tatim paguesit me status të ndryshëm ligjor nga person fizik, pavarësisht përgjegjësisë së tyre tatimore, llogaritja e parapagimeve kryhet me normën 15% mbi fitimin. Nëse do marrim një shembull, një subjekt person fizik që ka një fitim prej 9.6 milion lekësh në vit, do të duhet të paguajë afro 1.4 milion lek tatim, pasi ia njohur shpenzimet e zbritshme në nivelin 35%. Ndërsa një biznes që akumulon një fitim prej 15.4 milion lekësh do duhet të paguajë një normë tatimore 15% deri në nivelin 14 milion lek dhe 23% e vlerës. Mbi këtë nivel, i llogaritur në një total prej afro 2.4 milion lekësh i ndar në disa këste. Për llogaritja e kësteve paraprake për vitin 2024 për të gjithë tatim paguesit e regjistruar përpara datës 31/12/2023, bazohet mbi fitimin e vedeklaruar nga tatim paguesit në deklaratën tatimore vjetore për tatimin mbi fitimin, e cila ka pasur afat deri në mars të 2024-s, apo tatimin e thjeshtuar mbi fitimin me afat deri në 10 shkurt 2024. Vlera e për llogaritur është ndarë për periudhën e mbetur, prill-dhjetor 2024, në 9 këste. Për tatim paguesit që gjatë vitit 2023 kanë qenë të regjistruar pjesërisht si me tatim të thjeshtuar mbi fitimin, ashtu edhe me tatimin mbi fitimin, për llogaritja do të kryhet mbi totalin e fitimit të vedeklaruar në dy deklaratat respektive, dhe tatim paguesit do të njoftohen në llogarinë e tyre në e-filling në lidhje me këstet paraprake. Tatimet sqarojnë se këstet mund të paguhen edhe në bazë mujore, por afati i tyre është 3 mujor. Konkretisht brenda 30 qershorit paguhet për muajt prill-maj-qershor, brenda datës 30 shtator për muajt korrik-gusht-shtator dhe brenda datës 31 dhjetor për muajt tetor-nëntor dhe dhjetor. Diskutojmë për taksimin e profesioneve të lira dhe në fakt ka qenë tema kryesore e kësaj jave. Bardhe, ka pasur shumë kontestime për këtë ligj që në fakt ka hyrë në fuqi dhe duket se tani është ngritur alarmi në thonjza sepse kanë shkuar dhe faturat tek bizneset. Janë 29.000 biznese në total që preken. Si shikoni këto detyrime? Në fakt jam pak i habitur, po të mendosh që nga 186.000 biznese 29.000 prej tyre preken në këtë ligj që ka hyrë në fuqi, siç thatë ju, po jo tërësisht në fuqi. Do të shpjegoj apasapi se çka ndodhur, po ta them që në fillim që profesionet e lira tatohen 50% më pak se sa ty dhe unë. Do ta shpjegoj pse. Sigurisht që është një debat për shkak edhe të një paqartësie që vjen nga administrata tatimore. Paqartësia ka të bëjë me dy nene të ligjit që ka hyrë në fuqi, siç e përmendët ju, dhe ka të bëjë me tre nene faktikisht, në 22, 23 dhe 24.1. Pamundësia e administratës tatimore për të artuar dhe miratuar formularin e deklarimit, ku përfshihen dhe detyrimet që kanë të bëjnë me shpenzimet e këtyre subjekteve e 29.000 profesionistëve të tjerë, e detyroi qeverinë që nëpërmjet një akti normativ të shtynte pikërisht këtë detyrim që kishte ligji për të mos e paguar duke filluar nga janari 2024-s, po për ta paguar duke filluar nga janari 2025-s. Pikërisht këto tre nene krijuan këtë kakofoninë që me të drejtë edhe ju dhe unë e shohim në këto kategori ekspertës dhe specialistës. Ajo që përshtypje është që pavarësisht që grupet që preken shumë shumë, të vetmet që atakuan kanë qenë kontabilistët, të cilat atakuan vetëm një nen. Se vetëm kontabilistët? Sepse vetëm ky nen, si pas tyre, krijonte këtë problematik që ju me të drejtë e përmendët. Unë gjykoj që duhet patur në konsiderat pikrisht ky përjashtim. Pra nëse sot duhet deklaroj dhe të paguaj tatim fitim një i punësuar, i vetë punësuar, apo një profesionist i lirë, duhet të marrë në konsiderat pikrisht elementin që lidhet me shpenzimet, i cili në ligj është i përcaktuar, si që përmëndë ju,
Ndërkohë që në aktet që duhet të plotësohen brenda periudhës respektive që ka ligji, nuk përfshihet si e tillë, sepse është një detyrim që i takon vitit 2023, pra nuk është i vitit 2024. Të gjithë llogaritjet duhet bëhen mbi bazën e të gjitha shpenzimeve dhe të ardhurave që subjektet të kësaj natyre, profesionet e lira, kanë patur gjatë vitit 2023. Sigurisht ata nuk e dinin në 2023-in që mund të kishte një ligj që do të detyronte që deklaronin dhe shpenzimet. Por në ligjin e ri, në mënyrë taksative janë përmendur se sa është niveli i shpenzimeve që merren konsiderat në momentin që kërkon që këto shpenzime që janë të zbritshme të ndihmojnë pikërisht një element të tillë siç është elementi i tatimit mbi fitim. Unë i thash me të drejtë ju që do të paguam 50% më pak. E kam një tabelë dhe do t'ja u them se tani na e përkthe pak 50% më pak. Ja, do ta shpjegoj dhe do marr të gjitha kategoritë. Do tani me një vetë punësuar dhe një të punësuar që marrin nga 1 milion lek të reja deri në 10 milion lek të reja brenda një viti. Dhe të dhënat janë zyrtare. Për të ardhurat vjetore 1 milion lek, një punësuar paguan 8.3% tatim. Një biznes i profesionit të lira paguan 5.1%. Po flas për dy nene që përmenda, 22-shin, 23-shin dhe 24-njëshin që bën këtë llogaritje. Për të ardhurat vjetore 2 milion lek, një punësuar tatohet 10.6%, ndërsa një profesionist i lirë tatohet 7.8%. Po flas për të ardhurat vjetore deri në 3 milion lek, 30 milion vjetra në vit. Një punësuar, ti dhe unë, nëse kemi, se kemi këtë mundësi, në fakt marrim kaq shumë, po tatohemi 13.44%, kurse profesioni i lirë 8.7%. Për shkak se i njihen shpenzimet? Sigurisht, për të ardhurat vjetore 4 milion lek. Një punësuar tatohet 16%, profesioni i lirë 9.1%. Po ti përmend gjithë apo shkojmë në fund që mos ta harxoj kohën. Për të ardhurat 10 milion, 100 milion, një punësuar taksohet 20.1%, profesioni i lirë taksohet 50% më pak, 10%. Kjo është formula, kjo është skema që ka ligj i ri mbi tatimin në profesionet e lira. Por, nëse ju me të drejtë e përmendni tani dhe kam dëgjuar shumë ekspertë edhe në tavolinën tuaj edhe në debatin që keni patur në këtë tavolinë, që një pjesë e mirë profesionet e lira ankohen sepse nuk kanë parasysh pikërisht këtë element që ata do të detyrohen të deklarojnë shpenzimet e tyre dhe detyrime për tatime të vitit 2023, edhe pse deklarojnë 2024, dhe do të detyrohen të rimarin në vitin 2025, të gjitha ato detyrime që kanë dhënë më shumë se sa i përshakton ligji. Dhe po ju them, në finale, do të paguajnë, duke përfshirë vitin 24 dhe 25, do të paguajnë pikërisht 50% më pak se sa një i punësuar. Bardhi, ma krahasove me një të punësuar. Tani, ti vëm pak në shina krahasimi me bizneset e tjera, sepse një vetë punësuar është biznes. Ka një NIP të paguan detyrimet të caktuara që lidhen me kontributet shoqërore shëndetësore, me taksat e bashkisë e të tjera. Flasim me bizneset, pra kemi këtë 29.000 biznese që preken nga ky tatim dhe kemi pjesën tjetër të bizneseve të vogla që nuk paguajnë tatim fitim deri në 2029-ën. A është e drejtë? Kjo është një vendim politik. Kjo është e drejtë sepse është arsyetuar. Unë kam qenë pjesë e debatit në Ministrinë e Financave kur është diskutuar kjo gjë. Në atë kohë në Shqipëri kanë patur 96.000 biznese, të cilat detyroheshin të paguonin 1.3 miliard. Ndërkohë që kishin vetëm 8 kompani që ju raportuan kryeministrit, të cilat kishin për të paguar 36 milionë euro. Dhe kryeministri ka thënë autoriteteve që kanë qenë tavolinë që ju është më mirë të merreni me këto 8 biznese që kanë 36 milion apo me 96.000 biznese të vogla që kanë 1.3 miliard lek. 13 milion, ose diçka më shumë sepse kursi ka ndryshuar. Kështu që në atë moment ishte një vendi politik që të gjithë ata që kanë një biznes të vogël deri në vitin 2019. Po nuk i vendos në barazi. Prap. Është diskriminues. Sigurisht nuk i vendos. Sigurisht nuk i vendos. Sigurisht pra, po kjo është një çështje politike dhe nuk është një çështje e ekspertëve, nuk është një çështje e skemës, nuk është një çështje e asaj për cilën po flasim sot. Nëse ju vërtet thoni që ka një pabarazi, pabarazia është marrë parasysh për profesionet e lira në momentin që është llogaritur pikërisht shpenzimi. Në këtë shpenzim që ju e bëtë 35, po ka dhe 30 dhe sipas nivelit të pagave, janë marrë në konsiderat të gjitha, përfshirë dhe sigurime shoqërore dhe shëndetësore, të cilat për ty dhe për mua mbahen nga paga dhe paguhen nga institucioni, 15% institucioni, 11.2% i kemi ne nga xhepin, edhe në formulën që ka llogaritur, dhe po të them që formula nuk është shqiptare, un kam qenë në DNI dhe e kam dhënë pas API, është administrata tatimore suedeze, e cila ka sjell të njëjtin gjë, pra ka sjell një ligj që është ligj i barazuar me ato të Bashkimit Evropian, i unifikuar me Bashkimin Evropian. Pra, në shpenzimet e llogaritur, se po themi si e gjetëm ne që një
kontabilist, shpenzon kaq dhe i zbriten këto shpenzime. Është marrë një historik, është marrë një analizë. Ati referohemi pak shumbullit që kemi bërë. Po. Pra, në këtë rast kemi tabelën ku taksoa 23%, pra ku kalon pragun. Ju keni marrë të ardhë 16 milion. 16 milion që kalon pragun për 14 milion lekë. Po. Le të themi 30% janë shpenzimet, 5.5 milion pra. 550 mijë lekë, më falë. Po. Flasim për fitimin e tatuashëm për 15 milion lekë është e 450 mijë lekë, dhe deri në pragun, deri në 14 milion lekë taksohet 15%. Shvlera e shtuar mbi këtë prag, po, kalon në 23%, dhe këti biznesi do duhet të paguaj 24 milion lekë të vjetra, po, në vit tatim. Është po. Shumë. Ky biznes ka siguruar në 160 milion, dhe këti biznesi do t'i mbajen, si që me të drejtë ju e kene logaritur, 24 milion vjetër, po 15 vjetër. Tani, vereni vetën tuaj aty dhe vini sa janë të ardhurat vjetore tuajat, dhe dini në fund fare sa keni paguar ju nga të ardhurat tuaj, dhe krasojnë i pikrish këtë dhe të dalja ju 50% që ju e temon. Kjo është pabarazia që ka qenë. Sepse ne kemi patur një gabim, të gjitha ta që janë sot në profesion të lirë, nuk gjetën, nuk abuzuan asë njerë, sepse ju referuan një ligji. Në 2014 ligji thoshte që do taksojeni me këtë mënyrë, dhe shumica e këtyre profesioneve që i afronin shërbimet e tyre në një kompani dhe ishin pjesë të listë pagesës kompanisë, duke parë këtë hapësirën që me të drejtë ligji i krijonte, u larguan nga listë pagesa dhe bën një tjetër dhe dolën në biznes privat. Në bizneset privat nuk e kalonin $120,000 dhe taksoshin zero. Nuk e kalonin asot 120,000. Tani jam dakord me ty, jam shumë dakord, po kemi marrim rastin, duhet të pyes, a nxit evazion fiskal, sepse tani bizneset duke shfrytzuar hapësirat ligjore, por edhe duke mos pasur shumë kontrol, ndoshta, mund të mos i deklarojnë shërbimet e tyre. Ka shumë shërbime për shumë profesione, se janë 169 profesione, të cilat mund t'i bësh pa faturë. Për shkak për të shpëtuar këtë taksimi, a do nxis evazion fiskal? Po në çdo rast evazioni fiskal, mashtrimi tatimor dhe shmangja fiskale kanë qenë pjesë të gjitha strukturave dhe të gjithë sistemeve. Në çdo vend të botës kudo që të vini ta keni këtë përpjekje. Keni në gjyq që ish presidentin e Shtetit Bashkuar të Amerikës pikërisht për këtë arsye. Ajo pastaj është një nevojë që administrata, veçanërisht ata që merret me administrimin tatimor dhe fiskal, duhet të jenë të vëmendshëm pikërisht në shmangjes tatimore që përmendën ju apo ndaj evazionit. Nuk është ligji ai që të krijon këtë mundësi. Kam parë një debat që bëhet në studio, që po na ikin njerëzit sepse kemi sistem shumë të lartë. Jo, në Shqipëri nuk është ky elementi, nuk është sistemi fiskal që i largon njerëzit, ose që i largon ekspertët e lartë, ose që i largon profesionistët që janë kategoria e shtresës mesme. Ka gjëra të tjera që fillojnë me korrupsionin dhe mbarojnë me burokracitë. Por unë po them që sistemi fiskal është i tillë që në mos në një moment ju jeni detyruar që të deklaroni atë shpenzim që keni bërë, jeni deklaruar që ta mbushni një faturë. Ju nuk mund t'i afroni të gjitha shërbimet tuaja duke mos qenë fare e njohur në sistem, sepse kujt do t'i afroni shërbimin, do t'i afroni një biznesi. Biznesi është detyruar që të kontabilizojë të gjitha shpenzimet e veta. S'do paguhet gjithmonë me para në dorë dhe me para nga a do paguhet nga banka? Tani po ju them që është kryqëzuar në mënyrë të tillë, janë kryqëzuar të ardhurat dhe shpenzimet në mënyrë të tillë që është shumë e vështirë për të shpëtuar qoftë sistemit fiskal të drejtorisë përgjithshme të tyre, qoftë vetë deklarimin, sepse ne kemi vetë deklarim sistemin. Kushtetuta nuk thotë që të detyrojë unë, ti je i detyruar të vetë deklarohesh. Dhe në momentin që vetë deklarohesh, unë bëj hesabin si administrata timore, nëse deklarimi i të shreal apo jo, nëse i përshtatet pikërisht elementit që ka ligji, apo është jashtë ligjit, nëse ka evazion apo ka mashtrim. Duke i parë të gjithë element, dhe ne kemi patur raste në Shqipëri shumë, unë kam qenë duke ndjekur disa raste të tilla, kemi parë që edhe mbas se është me prapashtrim kjo, edhe mbas 5 vjetësh, mbas 25 vjetësh ne kemi gjetur që ke bërë administrim nga administrimi fiskal, kemi gjetur që ke bërë shmangje tatimore dhe duhet të paguash detyrimet. Por nuk është kjo çështja dhe nuk është kjo për 29.000 veta. Ju keni patur në studio ekspert të njohur, kontabilist, të cilët e kanë deklaruar me gojën plot që unë jam e detyruar të fitoj dhe të paguaj. Ne kemi thënë bashkë një shprehje, vdekja dhe taksat në tunë na shpëtojnë. Nuk ju shpëtojmë natë. Kështu që edhe këtu, edhe ekspert të kësaj kategorie, kontabilist të njohur e tjerë, në tavolinën tuaj kanë deklaruar që po, unë bëj një faturë dhe unë e deklaroj këtë faturë që bëj dhe detyrojnë të paguaj të gjitha detyrimet ligjore që kam për një faturë që kam realizuar. Nëse nuk do ta bëja këtë faturë, pra do punoja në të zezë, ne kemi edhe sot që kemi shumë që paguajnë në të zezë e tjera, po është eliminuar nëse i shef shifrat, qoftë edhe nga deklarimi i pagës, apo qoftë edhe nga mënyra se si bizneset tani janë maturuar, nuk ka shumë njeri dëshirë që të fshehë gjë, sepse do t'i vi dita nesër pas nesër, për shkak të sistemit, për shkak të fiskalizimit, ju e shikoni sa të ardhura më shumë vinë nga fiskalizimi, të mos ketë mundësi që të fshehë
detyrimet që ka ndaj një të tretit. Mos ketë mundësi që të fshi edhe të ardhur. Dakord, atëherë pyetja që po bëj është kjo, a do i rrisi kostot e shërbimeve për nga profesionet e lira? Pra, a do rëndojnë këto kosto mbi ne që marrim shërbime? Kjo është një çështje tregut. E kam dëgjuar që e keni bërë këtë pyetje edhe me të ftuar të tjerë dhe më ka pëlqyer si pyetje sepse realisht në fund fundit në finale ne duhet shkojmë te produkti që marrim nga këto shërbime. Se ne kusojmë gjithmonë. Po patjetër pra. Si konsumator. Të vëshës që unë temë bizneset s'ka nësi të drejta zë nëgoj të atimi vjërgjër në shtuar, sepse është taksë fundore, dhe pagohen çdo njeri nga ne që merë një shërbim ose një produkt. Dhe në këtë rast, në fazën e parë edhe për efekt psikologjik, po edhe për efekt të këtyre të inatosurve, po i quaj tani këta 29.000 veda, do kemi rritje të shërbime, do kemi se zbën. Por dhe është tregu a i që e adjuston në mënyrën më të mirë të mundshme, dhe ne kemi shumë shembuj në Shqipëri. Kur vendosën kasat fiskale, u bënami që tani që po deklarojmë, tani shmime do jenë këshu. Kur vendosë fiskalizimi, thamë që tani që po deklarojmë edhe këtë kafen që po pim këtu dhe që kafe ato të kaqë përqin dhe 15% në dalin në libri fiskal, në tabelin fiskal e dritu e statime, dhe datër e tanë që do rritën shmimet. Ashtë tregu që i nivelon... Pra është më shumë psikologjike fillimisht, për më thua. Kështu ka qenë për çdo lishtëri. Në çdo moment të flasë, pa tjetër, kur u ndryshua TVSH-ja që moti, kur u ndryshua tatimi qarkullimit nga 12 në 20, dhe pjesa tjetër e sistemit fiskal, qëfar nuk kemi thënë, dhe ne duke që në media jemi detyruar që të pasqyrojmë të tëra, dhe kur e pam pasaj që jo, u ajustua në mënyrë graduale, dhe u pa që në trek dolën ato produkte dhe shërbime që kishin konkurencë pavarësisht nga sistemi tatimit dhe taksave. Dhe në këtë rast unë gjykoj që shërbimet e profesioneve të lira, e para do të unifikohen, e dyta do të jenë në pëllëm të dorës, çdo njëri nga ne do ta marrë vesh se sa paguar dhe sa fiton, dhe e treta do të fitoj patjetër dhe sistemi tatimor, i cili të ardhur dhe siguruara nga taksimi, do i përdorë. Dakor. Edhe shpresoj shumë që ti përdorë, pikërisht për rritjen e pagave të pensioneve kështu me radhë. Dëshojmë cili do jetë efekti. Do mbetemi tek tatimi, por tek tatimi mbi durimin e pronave. Ndjekim një insert dhe rikthehemi ta diskutojmë. Trashëgimia apo dhurimi i pronave nga qytetarët shqiptar nga një familjar tek tjetri kanë bërë që të ardhurat në buxhetin e shtetit nga tatimi i paguar të dyfishohen. Referuar të dhënave nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve, në vitin 2023 janë paguar 84.4 milion lek në formën e tatimit nga ata individ që kanë bërë dhurime apo kanë lënë trashëgimi me një rritje prej plus 116.6%. Vlera tatimore e paguar gjatë vitit të kaluar ka qenë në bazë të ligjit të vjetër të tatimit mbi të ardhurat, sipas të cilit përjashtoheshin nga tatimi dhurimet brenda trungut familjar. Konkretisht sipas këtij ligji, të ardhurat e përfituara nga kalimi së drejtës së pronësisë për banesën ose truallin brenda lidhjes gjinore në familje bashkëshortë fëmijë vetëm një herë ndaj një përfituesi nëpërmjet dhurimit ose heqjes dorë nga pasuria nuk tatohen. Ndërsa në rastet e tjera, norma tatimore aplikuar ka qenë 15%. Ndërsa ligji i ri për tatimin mbi të ardhurat i cili ka hyrë në fuqi në janar të 2024-s, përcakton se përjashtohen nga tatimi dhurimet dhe trashëgimia e përfituar nga ata që do të kualifikoheshin si trashëgimtar ligjor në radhë të parë dhe të dytë, dhurimet dhe trashëgimit të marra nga ata që do të kualifikoheshin si trashëgimtar të ligjshëm përveç shkallës së parë dhe të dytë, deri në 5 milion lek për tatim pagues për pasuritë e paluajtshme dhe deri në 1 milion lek për pasuritë e luajtshme për tatim pagues. Si dhe kalimi së drejtës së pronësisë trashëgimtarëve ligjor nëpërmjet dhurimit ose heqjes dorë nga pasuria kur prona rrjedh nga bashkëpronësia e detyrueshme. Edhe në këtë rast përjashtimi nga tatimi bëhet nëse trashëgimtari ose përfituesi i dhuratës provon që sendet e dhuruara ose të trashëguara janë tatuar paraprakisht ose janë raportuar nga i vdekuri ose dhuruesi. Në rastet e tjera norma tatimore është 15%. Mirë, flasim për dhurimin e pronave. Është paguar, le të themi, 84 milion në vitin 2023, megjithëse ka pasur rritje nga një vit më parë, nuk është ndonjë shumë e konsiderueshme. Ndërkohë që dhe me ligjin e ri ka ende më shumë lehtësi. Çfarë do përfitojnë qytetarët shqiptarë? Ne kemi patur një problem që lidhet pikërisht me ndryshimin. Ne kemi ndryshuar kategorinë e atyre që nuk paguajnë asgjë në momentin që trashëgojnë një pronë dhe ata e transferojnë brenda pjesës brenda familjes, janë trashëgimtarë të parë dhe të dytë. Madje ndryshimi që u bë tani së më parë nuk e kishim këtë përjashtim përfshinë vetëm pasuritë e paluajtshme, por edhe pasuritë e luajtshme. Nëse është 0.5
1 milion për shkak 5 milion për pasuritë paluajtshme, 1 milion është për pasuritë e luajtshme dhe ti mund t'i transferosh ato ose mund t'i dhurosh ti falesh. Dhe ti je të kesh mangë ata, mos paguash është një lehtësi që në 2024 në fakt besoj do ta nxisi. Nuk e kemi patur më përpara. Në 2024 nga 1 janari ne duhet patjetër që ta kemi parasysh këtë dhe më shqetëson fakti që një pjesë e mirë atyre që merren me transaksione nuk arrin dot të ta mësojnë këtë gjë dhe janë detyruar pasaj që t'i përshtaten noterit e kështu me radhë. Çështja më e madhe dhe më e rëndësishme është ajo përplasje që unë kam përmendur në dalet publike, që ka të bëjë me çmimet e tregut dhe çmimet e referencës të banesave. Si do ta prekë këtë aspekt? Ajo e ka prekur të paktën për Tiranën. Siç u thash, Tirana është vetëm e bashki që vazhdon të mbajë çmime referencë të ndryshuara, të rritura deri në 4 herë mbase. Shumica më kundërshtojnë për këtë shifër, por kam shembuj konkret të llogaritjeve që kemi bërë që del deri në 4 herë. Ajo që do të ndryshoj është 1 janar 2026, kur ne do të kemi një kompani tuaj e cila do të realizoj atë proces që mungon në Shqipëri, procesi i vlerësimit real të pronave me çmimin e tregut. Dhe kur të realizohen pronat me çmimin e tregut, nuk do kemi nevojë të referohemi qoftë transaksioneve që bëjmë në Shqipëri, qoftë edhe vlerësimit të pronave. Qeverit kanë patur një, po e quaj huq, që në momentin që kishin një vështirësi financiare dhe në buxhet nuk kishte të ardhurat të nevojshme për të realizuar një projekt apo një shërbim, bënin një lajmërim dhe thoshin, nga 1 prilli fillon vlerësimi pronave. Dhe të gjithë njerëzit në fillim thoshte, ke për të paguar 15%, por nëse e bën vlerësimin brenda këtij afati paguan 1, pastaj paguan 3, pastaj paguan, kështu ka ndodhur në 5 vitet e fundit. Tani çfarë ndodhi me qytetarët? Sigurisht që ky vlerësim i pronave mund të bëhej vetëm për të gjitha ato pasuritë paluajtshme të cilat ishin në një proces shitje apo dhënie me qira. Të gjithë të tjerët që nuk kishin ndërmend, as të shistin, as të jepin me qira, apo kishin banesën e tyre, nuk kishin asnjë arsye që të bënin rivlerësim prone, sepse ata vetëm thjesht i paguan qeverisë atë shumë që kërkonte, në krahasim me çmimin e referencës së pronës së tyre, dhe nuk e përfitojnë kurrë, sepse ata s'kanë ndërmend ta shesin shtëpinë. Sigurisht që ata që kanë ndërmend ta shesin dhe ata që kanë ndërmend ta japin me qira, i paguan qeverisë shuma deri e fundit ka qenë 6 miliard, 60 miliard vjetër. Ky element është i dëmshëm për ata që e kanë paguar këtë shumë, sepse s'kishin asnjë arsye që të paguanin kaq miliard qeverisë, ndërkohë që paguajnë me idenë se si dihet jetës mund të ndodhi që nesër jo, në rendjen e po mund të ketë prapë një rivlerësim të ri tani që mund ta bëj prapë ministri i Financave dhe thotë që shpallet rivlerësimi i banesave. Jo, pikërisht për këtë arsye doli ligji i ri, siç e u thash që hyn në fuqi në 1 janar të 2026-s apo për truallin dhe tokën bujqësore në 1 janar të 2028-s, në cilën nuk ka nevojë të kesh vlerësues prone, po ka nevojë të kesh një agjenci siç jam në DNI ndërkombëtare, e cila realizon pikërisht element çmimin e pronës sipas tregut, jo sipas çmimit të referencës, jo sipas rrafit. Do t'i afektoj kjo pjesën e dhurimit të trashëgimisë? Ktu është problemi më i madh. Sepse po në momentin që ju keni bërë një rivlerësim prone dhe tani del një çmim i ri, ju do t'u dalë që paratë që keni paguar qeverisë në 10 vitet e fundit ju shkuan kot. Kan shkuar dëm. Ju shkuan kot, se s'kini arsye, ky do bëj çmim tregu. Nuk është çmim vlerësim, sigurisht për që s'ka. Dhe unë prandaj e vlerësova kronikën që kishte bërë televizioni juaj, vetëm pikërisht për të thënë këtë gjë që e para duhet kemi informacion për sa i përket ndryshimeve, pra tani përjashtohen të gjithë ata që e japin brenda trashëgimit të parë dhe të dytë, duhet përjashtohen gjithë ata që falin para apo japin para apo dhurojnë para deri në shumën 1 milion lekë apo 10 milion vjetra, të cilët nuk e paguajnë këtë detyrim. Shifrat që përmendën ju sigurisht janë shifra në rritje dhe ato duhet të kenë parasysh atë prag që folëm. Pra, nëse flasim në 2023-shin dhe kemi të ardhurat për 2023-shin, i takojnë një digj tjetër dhe i takojnë një tatim tjetër. Nëse flasim për 2024-n, sigurisht që ka hyrë në një anë apo kryesh elemente përjashtohen këto kategori që përmenda. Njerëzit duhet të mësojnë se kur nuk paguajnë dhe kujt duhet t'i adhurojnë që mos paguajnë. Pastaj pjesa tjetër është tre. Që mos ketë abuzime tek. Që mos ketë abuzime sepse kemi vënë abuzime. Ka pasur raste në fakt. Shumë e vërtetë. Tani te kjo pjesë unë dua t'ju ngacmoj pak lidhur edhe me tatimin për transaksionet që kryhen për pronat, që është 15% dhe në këtë rast. Ka pasur shumë kërkesa nga ana e agjencive të real estate-it që ky tatim duhet të ulet dhe duhet të ndryshohet apo të përgjysmohet, shkoj deri në 7% që të nxisë shitjen e pronave, por edhe të ulë evazionin fiskal. Cili është mendimi juaj lidhur me këtë gjë? Të themi për dy medalje. Medalja e parë është që agjencitë kanë të drejtë dhe kanë nevojë që të shesin shumë prona dhe sigurisht që duke bërë transaksionin dhe ato kanë fitim, ka dhe qeveria fitim. Medalja tjetër, ana tjetër e medaljes është një gjë. Ju do e shikoni që në vitin 2023, po dhe në vitin 2024, investimet e huaja më të larta në histori janë investimet për shitblerjen e pasurive të paluajtshme. Kështu që në momentin shkon 360 ca milion euro shitja pasurive të paluajtshme ndaj të tretëve dhe po marrë jo vetëm prekdetin, po dhe
po doni edhe Shqipërinë e mesme dhe Shqipërinë e veriut. Janë tuet ata që po blejnë prona dhe qeveria është shumë e kënaqur në momentin që realizojnë një transaksion, merr 15% të këtij transaksioni në vlerë të lartë dhe këtu agjencit nuk flasin asnjëherë. Po ta shikoni se çfarë është blerë në Durrës, në Sarandë, në Vlorë dhe po ta shikoni që zakonisht tuet nuk tolerojnë, nuk blejnë dot në dorë, nuk blejnë dot kesh. Sigurisht. Gjysmë e Tiranës për të shpushme njoftime, kërkoj një banes, ju lutem pagesa kesh. Kërkoj këshu, ju lutem pagesa kesh. Në pjesën që them me këto transakcione, nuk vlen pagesa kesh, se duhet kontratë. Dhe kontrata bëhet nga zyrë notariale, kontrata bëhet ligjore, pagesa bëhet në zyrë notariale ka llogarim vete, dhe ai që ka blerë, si garantuar, që mos ton nesër për shkak të që ti ke blerë, po s'ke marrë si dokument që ke blerë këtë pronë. Kështu që unë gjykoj që kërkesa mund të jetë logjike në një kuptim që të thuash që po, ule 15-ën, bëhe pak më pak që të ketë më shumë njerëz që shesin. Po qeveria mendon dhe tjetër, ato të mbaje këtë nivel këtu sepse është e barabartë me taksat e tjera, është një lloj, po them, po do ketë një problem sepse tani që do vlerësohen pronat sipas vlerës që kanë reale, po? Nëse ne kemi blerë një pronë para X vitesh dhe në certifikatën e pronësisë ajo pronë ka një çmim të caktuar që le të themi është shumë i ulët në krahasim me vlerën që ka ajo pronë tani, po? Tatimi mbi diferencë që do paguhet është shumë i lartë. Jo, sepse do të paguhet me çmimin real të pronës në momentin që e shet. Shtëpia ime, me që është e privatizuar... Po, por diferenca midis asaj që e ke blerë? Jo, kjo është sot. Kjo është diferenca. Kontrata midis një pasurie që ke blerë dhe që shet. Dhe në momentin që ti e ke, si shpo them tani një rast konkret, shtëpia ime është privatizuar nga ish banesat shtetërore, 91-92 dhe kushton 60.000 lekë vjetra. Tani nuk mund të shitet 60.000 lekë. Përveç këtij rivlerësimi që thash që e bën kushdo, pjesa tjetër është në momentin që hyn në fuqi ligji dhe një agjenci, siç u thash, ndërkombëtare përcakton vlerën e tregut, unë nuk kam nevojë të referohem tapisë që kam apo regjistrimit që kam në kadastër të pronësimit, sepse në fund fundit shitja dhe blerja është një transaksion që është marrëdhënie me dy palëve dhe kushdo që vjen të blejë shtëpinë time, unë do t'i them që shtëpia ime nuk kushton 60.000 lekë, po kushton 160 milion lekë të vjetra, po them tani. Dhe kushtoj. Po dhe sa tatim do paguash ti? Do paguash atë tatim që ke 15% që naqë sa që ke, nuk ndryshon gjë. Po 15% mbi vlerën që kam unë tani. Mbi vlerën që ke tani. Ai që ka bër, po pra, kjo është arsyeja që qeveria kërkon tani rivlerësim. Nëse ti ke bërë rivlerësimin, ti do ta paguash përqindjen mbi bazën e rivlerësimit. Po ky rivlerësim yt nuk ky në punë në 1 janar 2026. Se deri në atë moment mbaron kjo histori. Ligji i ri nuk ka fuqi prapa vepruese. Ligji i ri thotë, prona është caktuar sipas një agjencie të njohur nga qeveria shqiptare dhe taksa e pronës do paguhet sipas çmimit real të pronës. Nuk të njeh fare ai se ti ke bërë një detyrim dhe ke paguar në qeveri 1% deri në 3% të vlerës që të ka llogaritur qeveria. Më vjen keq thotë, unë nuk e njoh këtë gjë. Unë kam agjencinë e re, kam ligjin e ri i cili thotë, në këtë zonë çmimi i tregut është kaq dhe ti do paguash sipas çmimit të tregut. Po dakord, po shitjet do jenë prapë me çmim referenca. Jo. As shitjet. Me çmim tregu, po pse duhet të jemi me çmim referenca? Po sepse kemi disa ekzistojnë disa çmim referenca, jo, do bien poshtë. Do krijohet, po patjetër. Do krijohet një database dhe kjo është arsyeja që po krijohet një regjistër kombëtar i banesave, po flas vetëm për banesave siç janë trullat edhe toka bujësore. Dhe në regjistrin kombëtar të banesave do ketë një agjenci, do ketë një njësi më vete, do jetë nuk po them tani që është kadastra, është XY. Të gjitha këto mblidhen në një dhe të gjitha kanë një regjistër. Ju hyni aty dhe shikoni banesën tuaj të listuar dhe shikoni dhe çmimin e tregut për banesën tuaj. Dhe ai noteri që do bëj nesër shitjen e banesës tuaj, nëse ju vërtet doni ta shisni, nuk do të di fare që keni bërë një transaksion me qeverinë, keni paguar qeverisë kaq gjë për t'ia ulur 15% që për t'ia bërë 3%. Jo, ai thot tani ka hyrë në fuqi ligji i ri 15% të çmimit të tregut të shtëpisë tuaj. E kuptoj. Mirë, nga pronat do kalojmë te skema e re të çmimit të energjisë për furat e bukës. Ndjekim insertin dhe rikthehemi ta diskutojmë. Duke nisur nga data 1 maj, furat e bukës që tregtojnë dhe prodhime pasticerie, brumrash apo kambar kafe, do të paguajnë sipas skemës së re për faturat e energjisë elektrike. Enti Regulatori i Energjisë miratoi ndryshimet e propozuara nga operatori shpërndarjes së energjisë elektrike, ndërkohë që sipas skemës së re do të aplikohen 3 fasha të ndryshme në varësi të aktivitetit që ushtrojnë këto subjekte. Të vetmet që nuk preken nga ndryshimi i çmimit të energjisë elektrike janë furat e bukës, që s'kan asnjë aktivitet tjetër të integruar, ku çmimi do vijojë të jetë 7.6 lekë për kilovatorë. Ndërkohë që për ato ambiente që kanë fura buke, produkte pasticerie apo dhe produkte të tjera të brumrave, çmimi që do të aplikohet do jetë 9.5 lekë për kilovatorë. Kategoria e tretë përfshin ato ambiente që janë më të zgjeruara,
e që kanë të përfshirë bar dhe kafe, për të cilat çmimi do jetë 12 lek për kilovator. Aktualisht, të gjitha këto sipërmarrje tarifoheshin me 7.6 lek për kilovator, që ishte një çmim preferencial me qëllim mosndikimin e kostove në çmimin e bukës. Megjithatë, prej kohësh është ngritur shqetësimi se shumë prej furave të bukës funksionojnë si biznese të mirëfillt, duke tregtuar dhe produkte bulmeti, ndërsa në disa raste është shtuar dhe shërbimi bar kafes. Për këtë arsye është theksuar se tashmë këto sipërmarrje duhet të paguajnë më shumë për energjinë elektrike, duke mos dëmtuar konkurrencën. Skema e re e tarifimit për këto subjekte u dakordsua më herët me Ministrinë së Infrastrukturës dhe Energjisë dhe shoqatës që përfaqëson këto subjekte. Nga 1 maj, një skemë e re energjisë elektrike për furat e bukës, ne kemi diskutuar më parë, Bardi, por duket se po hy në fuqi më shpejt dhe duket që është gjetë dakordësia midis bizneseve. Për ta përmbledhur apo çfarë do të sjellë kjo lloj skeme re? Ka hyrë me vonesë në fuqi. Duhet kishte hyrë paktën para 2-3 vitesh kur furat e bukës, po them prodhuesit e bukës tani, gjetën çdo lloj mundësie dhe hapësire, që për mua ishte jo ligjore, dhe nga një furbuke në të cilën paguanin energjin taksa paguesi shqiptar, sepse energjia për një furbuke paguhet me 7.5, kurse në shpinë time paguhet me 9.5, ose në biznesin e televizionit paguhet me 18.ca, që të disa kanë ndryshuar tani, nda ata e merrin të subvencionuar nga taksat. Por, qefi është i madh kështu kur e shikon që fiton. Hajde të prodhojmë dhe mbërësira, hajde të shesim dhe kafe, hajde të bëjmë sa shërbime tjera, po të shikoni tani ka shërbime të çuditshme deri edhe te printimi edhe skanimi për furat e bukës. Po kjo është çështje që i takonte autoriteteve ta ndalonin, sepse një çmim energjie subvencionuar nuk mund të jetë një çmim energjie që dëmton konkurrencën. Kam patur biznese të cilët prodhonin në mbërësira. Dhe në momentin që energjia për ta ishte 14.85 dhe për furat e bukës ishte 7.6, mbërësira dilte me 2000 lek, fura ishte me 1000 lek, po flas me 10 vjetra. Dhe ai thoshte që un tani nuk konkuroj dot. Nuk vjen asnjëri të blej ëmbëlsirat e unë, sepse shkon e bilet e furabukës. E njëta gjë me kafet e kështu me radhë. Pra më duket që është një vendim në kohën e dur. Që do vendosi konkurrencë të drejtë midis këtyre bizneseve dhe do të japi hakun gjithsecilit. Do vendos konkurrencë të drejtë se duhet ta kishte vendosur me kohë, po duhet patjetër që të mbikëqyret, të supervizohet në mënyrë korrekte nga autoritetet që lidhen me energjinë, pra qoftë nga Ministeri i Përgjegjësisë për Energjinë, qoftë agjencitë e saj, me qëllim që mos vazhdojnë të lejnë abuzime. Ka mbi 3000 fura buke në Shqipëri. Disa të lishme, pra duhet të kushtohet kohë kontrollit. Duhet patjetër që t'i kushtohet dhe unë kam thënë sepse kemi bërë debate më përpara edhe me një nga drejtorët më të rëndësishëm që ka OSHE-ja, kam thënë nëse gjendet një frigorifer në furnë bukës, ai nuk duhet të paguajë 7.6 se në frigorifer sigurisht që do mbahen ëmbëlsirat e tjera. Pra, furë bukës është furë bukës, çmimi do mbahet. Kam një problem shumë të madh dhe kam diskutuar edhe me Agjencinë e Mbrojtjes Konsumatorit, që në momentin që ka një ndryshim të tillë, nuk rrisin çmimet, po ulin peshën e bukës dhe ky është një tmerr. Nuk mund t'i vjedhësh shqiptarët prapë peshën e bukës. Konsumatore. Nuk mund t'a vjedhësh, pra, vetëm në bukë. Ne kemi 41%, po them çmimin e vjetshëm, sa nuk e di sa është shifra si vjet, që janë konsum vetëm buke, pra janë konsum ushqimor. Imagjinoj që ta vjedhësh ta gjëja ku çdo familje shqiptare shpenzon më shumë. Është një tmerr dhe nuk e kuptoj dot këtë lloj vapësie. Mirë, do shkojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi me investimet në ushtrinë.